Sot në Gaming Zone do të kemi një lojë që do dali për pak ditë në fakt, sepse do dali pikërisht në prezantimin zyrtar dhe komercializimin zyrtar të PlayStation 5 në treg. Dhe normalisht, duke qenë një lojë e tillë, pritet një sukses shumë i madh pikërisht me këtë lojë. Flasim për kompaninë Gearbox, që me sa duket ka bërë një nga lojrat më të mira që do të ketë deri në momentin që do dali PlayStation 5. Flasim për Godfall 5. Si do t'jetë loja tashmë, kemi parë me trailer të ndryshëm se si komplet gameplay do të strukturohet dhe çdo gjë tjetër nga ana grafike. Nga ana grafike normalisht kemi parë një grafik super të mirë, duke marrë parasysh që gjitha do të gjojë në konsolën e re të Sonit, pra 4K, 60 frames per second dhe çdo gjë tjetër të mirë që ka konsola re e Sonit. Por, kjo lojë nuk do dali vetëm për PlayStation 5, do t'jetë e prezantueshme dhe e luajshme edhe në PC, për të gjitha ata që nuk duan të blejnë konsolën e re, sepse kanë një PC, aq të mirë sa të xhirojnë një titull të tillë, pa problem fare në rezolucion të plot. Por, kush kompjuter mund të bëjë të xhirojë një lojë të tillë dhe kush jo? Nëse flasim për rekuizita minimal për të luajtur këtë lojë, do të na duhet normalisht një Windows 10, një Ryzen 1600 të gjeneratës 5, ndërsa nëse flasim për karta grafike, Radeon 580 ose 560 dhe nga ana tjetër për Nvidia, dhe nëse flasim për pjesën tjetër, për kartat grafike GeForce të Nvidia, flasim për një 1060, minimalja për të xhiruar një lojë të tillë. Por, normalisht, nëse duam të marrim të gjitha më të mira të kësaj loje dhe grafikat më ekstreme që mund të ketë kjo lojë, atëherë kompjuteri duhet të jetë pak më i fuqishëm. Nga ana e procesorit, kërkohet një procesor akoma edhe më i mirë i Ryzen i gjeneratave të fundit, ndërsa për pjesën Intel kërkohet të paktën një i7 i gjeneratës 8 ose edhe më të ri. Nëse flasim për karta grafike, vazhdon Radeon akoma edhe më të reja të viteve të fundit, por për Nvidia do të na duhet prapë një grafik pak më e ulët, sepse flasim për një 1080, por këtë radhë me 11 GB RAM. Nëse kur flasim për RAM-in në përgjithësi të kompjuterit, do të na duhen 16 GB RAM për të xhuruar këtë lojë në mënyrë perfekte.